Dhe normalisht... Si mund të ringrihet kjo parti? Partia Demokratike besoj që do ngrihet sepse do ketë hapësirë për cilin do, që ka të drejtë me konkurrua. Ku do në parti demokratike nuk të... Gjitha parti demokratike njëri merë iniciativë personale. Unë ka marrë iniciativë bashkë me ca grupë shokë për shkryu e degën e partijës në New York. Edhe me proposim kryesisë parti demokratike, por me kërkesën. Duhet si të dishpenzojmë pak kohë, marrim nga koha jonë të japim kontribut edhe për partijën demokratike, por edhe për Shqipërinë. Si të cilë dhe të lamë ca punë tonat personale që të kontribuojmë, nërshë nuk realizohet. Shumë me ndoj që ju bajë tiri shumë të shumë imigrantë, dhe në Amerikë besoj që do ketë një mështetin, do tjetë një dege fuqishme, që të ngrejnë zarin, në pak muje sa që kemi kërju, për kemi kërju e seksione, ka kërkesa për kërju e dege në Florida, në Kenerike, në New Jersey, në gjithë shkërët, dhe besoj që në fushatën elektorale do ketë personalitete nga gjitha fushat që do jenë në mështetit të zgjedhjeve të pushtetit lokal në 2025. Si pas programit që kemi, besoj se do të fluturojmë një grupi madhë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, drejt Shqipërisë për të marrë pjesë në zgjedhjet e 2025.